Pra erë momenti ma i mirë, i ftojmë katër çunat. Edhe këta shok para më noje. Ko, da, du me ta thina edhe një shok që ty. Po. Ko në kështë po që? Tja një të dhe në shok me thirë. Pa i momentëm shok të thirë, ti ti që dosh me thirë shok që. A po. Shok që, shok që. Të mëre. Katër musicians, katër muzikanta, katër këngëtar, katër djemë shumë të mirë, është grupi. Please welcome Dy Koriku! Qa dullët? Valo e një farët. Zilashe me Robertin e kemi të spindojmë dhe dhe dhe. Farët e kemi kru, ha? Instrumentole am kong. Qfar kong e? Me qëtë e mirë. Por, zotë jam ujtët. Qa da dole, valo? E qa fashit para, ku na prezentuat neve, thërë këtë shoqët, që të është një farë kong e. Po e mi hongëshit... Jo, jashtot, jashtot. Më stani se e kena me dzit. Si bojna me bip. Si përna na t'idjollin në kompjuter me dze kena, po dzit. Fatan, qysh për unë është me nejt me fatosa, si të se di... Alla. Izat. Me fatosa. Neso. Prejne, prejne qëta, prejne se. Neso. Ti i kom mishte prezerinit ku kujen mangupa. Si kom prezerinit, kom Gjakovës. Gjakovës. I se kom lemne, felikinisht. Jo. Jo, vallaj. Tre fatosat, shkoj me